77 News ka qenë e pranishme sërish në qytetin e Fierit, në pritje të organizimit të tryezës me të rinjtë të këtij qyteti. Kemi intervistuar dhjetra qytetarë, tryeza e cila do të organizohet nga Lëvizja Shqipëria e re ditën e mërkurë në këtë qytet, e cila synon të përthithë idet të rinjve lidhur me arsimin, punësimin dhe shërbimet sociale, është përkrahur nga shumë qytetarë. Ata e kanë cilësuar nismën të rëndësishme pasi identifikon nevojat e të rinjve, si dhe sjell ide dhe perspektiva për të ardhmen. Qytetarët e pyetur për arsimin dhe punësimin shprehen se këto dy sektor ka nevoj për ndryshime, si pas tyre në arsim duhet të ketë më tepër investim. Ndërsa në zgjerimin e hapësirave për punësim ndikon zhvillimi i biznesit, qytetarët janë dalur tek turizmi dhe buqësia, duke i parë këto dy sektor si dy shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare. Si e shihni punësimin në Fier apo edhe sistemin arsimor? Një mendim qytetar. Shumë e vështirë. Është e vështirë gjesh punë? Po, normale. Shumë. Lëvizja Shqipëria e Re po organizon një tryezë në Fier. Bëhet fjalë për ditën e mërkurë, do të mblidhen në këtë tryezë shumë të rinj, grup mosha të ndryshme do të flasin për problematika të caktuara siç janë shërbimet sociale, punësimi apo edhe arsimimi, do të merren ide konkrete dhe më pas këto ide do të delegohen në ato institucione të cilat kanë fuqi vendimmarrëse. Por gjithsesi do të merret zëri qytetarëve, si u duken këto si tryeza? Shumë gjë e mirë, po kush e dëgjon ban? Shumë gjë e mirë, po kush e dëgjon atë? Çfarë mendimi kemi, si mund të hapen vende të reja pune në vend? Vetëm nga bizneset, që ose së mbyllen bizneset. Pra ju thoni të zhvillohen bizneset? Po. Po përsa i përket turizmit, bujqësis? Gjithashtu dhe turizmi, se pos pati turizm ose bujqësi, normalisht që s'ka asnjë lloj pune. Si e shihni punësimin në qytetin tuaj? Vështirë, shumë vështirë. Po sistemi arsimor? Edhe ai nuk është i mirë besoj. Të funksionoj më mirë shteti, që të vinë dhe turistat nga jashtë shtetit të vinë. Të vinë njerëzit turistat nga Italia, të tërhiqen. Të vinë nga Italia, nga Greqia, nga vendet, të marrim më zhvillim vendi, kupton ti? Ju e shihni zhvillimin e turizmit si një mundësi e mirë dhe për hapësira të reja punësimi? Është një nga, po themi, kryesoria këtu. Kryesoria që mund të bëjmë si në Greqi, edhe Greqia me që mbahet me turizmin, shumë mund të bëjmë dhe ne, të shfrytëzojmë Vlorën, Durrësin, çka kemi, do të them, të shfrytëzojmë vendet që kemi. Këte. Po përsa i përket bujësisë, si eshin e? Që si kojë une, ato që thonë gjyshja varet shumë nga leku që merë nga shteti. E lidhën me faktin që shteti duhet i stimuloj disi fermerët? Normal, po, po. Po përsa i përket tyre tryezave, ku do të dëgjohet zëri të rinjve, ku do t'jepen idet të rinjve, si duket? Duket mendimi mirë, po, të flasim e të rinjë, si që mendojnë të gjithë. Pra do të sugjerojnë të rinjë? Po, besoj se po. Ju si e mendoni këtë organizim? Shumë mendimi mirë, të flasin të rinjtë, thoni detet tyre, më duket shumë mendimi mirë. Shikoj që nuk ka rregull shteti, nuk ka ligje, nuk ka... Si e shihni punësimin? Punësimi shumë i dobët për mua. Po arsimimi? Arsimimi më duket diçka në krahasim me Greqinë, unë që kam jetuar dhe punoj dhe kam bërë arsimin këtu, për arsimin mund të themi është më mirë këtu. Para punës duhet që të ketë treg. Si në bujësi, si në blektori, si në gjitha. Në qëse nuk ka treg, nuk ka zhvillim. Këtu në Shqipëri tregu mungon. Që prodhon, mund të prodhoj tjeti shumë, edhe nuk ka mundësi që të shesi. Pas pati mundësi të shesi, nuk intereson që të prodhoj. Si të duke ty si qytetarë një tryezë ku meren mendimet e të rinjve, idet e të rinjve? Shumë ide e mirë, për të ndihmuar sidomos të rinjtë. Se si do vikë të atërin do vdesin fare për të ngrenë. Shumë njëse popullësis nuk rëse janë me shkollë besoj për Fierin, që për vende punën në thënë... Duke që se ju thatë me shkollë, jeni për sektorit profesional, shkollave profesionale? Normale që po, po, besoj që po. Turizmi pasta që është një nga më kryesore, të zhvillohet turizmi në vendin tonë. Se kur kushtet i kemi, më thonë, thjesht duhet të financimi ose... Po përsa e përket sistemit arsimor në vend, si e shini juve? Për mua është pa perspektivë dhe edhe mu vetë kam arruar shkollë në lartë dhe thjeshtë në thëmë bërë punoj në një pun tjetër që s'ka lidhe para me shkollën time. Êshtë mirë të dëgjohet zëri të rinjve? Normale që po, normale që po, se asë tu nuk dëgjohet asë i rinjve, asë të vjetër, në thëmë, se duhet të dëgjohet pa tjetër. Si mund të hapen më te për vëndet reja punësime? Punë për shtetë nuk ma më mëndja se mund të hapim vëndet të reja punësimi, se gjithse ku që vjen fut njerëzit e vetë, që s'kap se të hapim vëndet të reja. Po këto kompanit private duhet të hapin ose në bashki ose kështu gjonë. Ju thoni pra të zhvillohet turizmi dhe të zhvillohet biznesin bitë gjitha? Po, normal. Turizmi dhe biznesi duhet zhvillohet.
Po do të sillnin më tepër vende të reja pune për të rinjtë? Po, normal. Lëvizja Shqipëria e Re në Fier organizon të mërkurën, një tryezë ku do të marrin pjesë shumë të rinj. Me si duket kjo ide? Shumë ide mirë më duket. Ka ardhur koha të dëgjohen më tepër të rinjtë? Normal, normal. Gjithmonë duhet të dëgjohet zëri i tij. Të hapë fabrika dhe gjëra. Pra ju thoni të zhvillohet biznesi? Biznesin në përgjithësi, po më shumë për fabrikat. Të vinë fabrika investime të huaja. Po përsa i përket turizmit, bujqësisë, si ishini? Ka filluar për zhvillohet diçka për lëvizje. Është në rrugë të mbarë. Nëse zhvillohet turizmi, do të ketë më tepër hapësira punësimi? Normal. Po bujqësia? Hoteleri, fshatra turistike, normal që do të ketë. Bëhet fjalë për një tryezë, do të organizohet të mërkurën, Lëvizja Shqipëria Re organizon, do të mbledhë gjithë të rinjtë nga qyteti i Fierit, të cilët do të japin ide për punësimin, arsimimin apo edhe shërbimet sociale në vend. Si duket kjo dhe më pas do të bëhet një platformë me këto ide dhe do të delegohen në institucionet që kanë fuqi vendimtarëse. Si u duken si organizim? Inshallah ju uroj sukseset. Të duket një ide e mirë? Shumë e mirë. Ka ardhur koha të dëgjohet zëri të rinjve? Po patjetër. Çfarë propozoni? Si mund të hapen hapësira të reja punësimi? Fabrika, gjërat industriale, domethënë që ku njerëzit mund të kenë mundësi të vijnë dhe të punësojnë. Pra ju thoni të zhvillohet biznesi? Pse jo? A ka ardhur koha të dëgjohet më tepër zëri të rinjve? Pse jo? Po të rinim të bashkëpunojmë me njëri tjetrin edhe mund të arrijmë diçka më të madhe. Si mund të ketë më tepër hapësira punësimi në vend? Po ajo varet nga politikat që ndjekin pushtetarët. Mendoj se ka shumë akoma për të bërë. Çfarë mund zhvillohet atëherë sipas mendimit tuaj që mund të krijojë më pas jo vetëm zhvillim ekonomik, por edhe hapësira punësimi? Mendoj se bujqësia ka shumë perspektivë, pasi hedhim sy dhe shikojmë se fushat janë të papunuara, ka shumë për të bërë. Turizmi? Turizmi akoma më shumë. Po sektori mineral? Sektori mineral, për shembull, po të marrësh Bulqizën që është qendra e këtij sektori, ti imagjinosh atje nuk ka asnjë lloj investimi. Popullsia jeton në një varfëri të madhe, gjë që nuk falet. Lëvizja Shqipëria Re organizon një tryezë në qytetin e Fierit të mërkurën. Do të mblidhen shumë të rinj, do të flasin, do të japin ide për punësimin, për arsimimin dhe për shërbimet sociale. Dhe më pas këto ide do të bëhen në një platformë konkrete dhe do të delegohen në institucione përkatëse. Si duket kjo si ide? Duket ide shumë e mirë. Duhet bëheshin më shumë, duhet merreshin më shumë iniciativa të tilla. Më duket shumë ide e mirë.